Kemi drejtuar faturave të keshit, të cilën na kanë bifaturuar pa të drejt, në muajin qershor, korrik, gusht, unë kam qenë gjysma e gushtit, kam qenë në Itali. Ai zotnia ka vu 140.000 lekë, që i thonë 1.000 sa kilovat, pa të drejt. Për nuk kam që të paguj unë 1.000 sa kilovat, të pa qenë në shpi asë një ditë. Dy pleqe me një, të dy invalid, në skemi asë një qënë shpi. Ujtin e kam me panel tjedhor, druti i kam stiju, ati e kam sop drush, konsumoj se s'kam me që të paguj.